Bon. Jo, e hanë ka qenje. Po, hanja për mua është ditë baksuzë, dy qysh. Atë kujtohet javën e kalun, e kum pas një ditë baksuzë. Ti arte, ke pas një ditë. Po, e kum pas një ditë, se di cila u kanë. Kështu që gjatë javës, një prej ditëve të javës, pa tjetër du të më kanë baksuzë. Po, sigurisht nuk është jetë e keqe nëse ndodhë diçka e keqe më rana ditës. Prap? Se jo më re, na i natë gatshë. Për basë do gjoje. Po. Eli, para se me fillu, po duke shumë bukur. Amër e butrim, që në ashtine e thët, shka o kja? O, zot! Bube, qo qike? Ape merë dikush mi jabë bukë, se? Na tranaj pak butrim ti, hajde butrim, merë shmimin. Hajde, hajde, merë. Ashtë e ju t'ja. Që, bravo, t'ljumë. Dhe që t'ashtë e lykesh. Po, a, qëtu i shkonë? Okej, tash, krejtojnë që kur tu të rrdush me pido ujë, kështë përshke për e marrë do ujtë selitës. E shkova la merë do ujtë selitës. Dhe, faliminderit shumë, kur do që ka pregatit, unë përni me ututa. A po? Une... Unë të ta ma si mëronë menë që kjo ka bërë. A, ke ditë shëndret? Këm ditë, e s'dita shëndret. A, po, dhe me thonë për mu pas ka qenë. Se butrinë ti më ka thonë që... Butrinë ti më ka thonë që ta bëj me shekë, që s'ma bëni heqë. Amore, butrinë. Unë e pepi do pje energetike. Pak dura, dora këto alopëm dridhët, dhe me thonë një mësikletë. Pret? Po... O, gjynë hajtu, bjene një karik, hej! Pasha zotin, si Amir, dine! Pra, po besoj që edhe gjithë shikuesve ju ka plëcu dëshira, se dje të antuan Eli... Veç shprem ta ma u kry me sonte. A, dejmi 30 jo, gosht. Okej, okay, bjona fajnë gjerit shumë, nuk po u kry, fa okej. Okay. Eli, se për ndryshe kesh të thonë, po do kesh shumë bukur. Fajnë gjerit shumë shëndre ti. Tini në mes. Po, pengaj, e prishë. Në prishë momentin. Në prishë momentin. Fajnë gjerit shëndre gjithashtu. E përveshën time, si gjithmonë, një e dine se kam Fabin. E Fabi është në Royal Mall. Super reshja, kusta një bukur. Po, elegant. Qëtë kire një 5 lirsh, okej? Po. Dhe me thonë, nuk kire nevoj për shumë aksesor. Putli austriake nëse një të këshyrë ku me pleta, se dorsë. A i kini me rreta pa rreta. Okej. Nise, pa dyshim duat a valendroj edhe unë për veshjen time është për kujdesur. Regale jem, që atë këmë qysh, akum gjetë, dishka... Që akum pas? Po, kam një varë dyqani me në banis. Që akum bledë po, kështu? Po, edhe përndyshe falendore vetën ti me ka qesi. Me gjitha të, shien e kitë mirë. A, falimderi okay. Shumë. Kështu që se falimderi, është... shumë falimderi. Vishë më stani, përshkoj prana. Te për falimderi, okej. Përshkoj që tash përpi une, ujse përmë drinë në tukë. Okej, një hyrje me energi.